në bazë të parashikimit për situatën hidrometeorologjike në datat 16, 17 dhe 18 janar 2023. Moti parashikohet të përkeqësohet duke filluar nga ora 01 e datës 16 janar për gjatë gjithë bregdetit shqiptar. Era do të jetë në drejtimin jug-jug perëndimor me forcën nga 6 deri në 8 ball, me lartësi dallge 1.80 deri në 3.50 metra. Përkeqësimi i situatës hidrometeorologjike, të përkeqësuar për lundrimin e sigurt për mjetet e vogla lundruese dhe të peshkimit do të jetë vetëm pas datës 19 janar 2023, ora 16. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, autoriteti kërkon bashkëpunimin e të gjithë subjekteve që ushtrojnë veprimtari në fushën e detarisë për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurinë e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekipazhit me mjetet lundruese.